Pa dyshim që këto këshilla që jep Ali Ahmeti me vëmendje duhet i ketë dëgjuar kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili pas disa orësh do të niste takimin me presidentin serb Aleksandar Vučić. Por megjithatë, për vetë kreun e BDI-s Ali Ahmeti, më e rëndësishme është arritja e dakordimit mes palëve, se sa vendi, se si dhe ku do të nënshkruhej marrëveshja. Sot është më rëndësi dakordësia mes palëve për marrëveshje dhe le të nënshkruhet atje ku edhe ka filluar si iniciativë në Paris, në Berlin, nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që sot palët të dakordohen mbi këtë marrëveshje. E në ohër po qëndron edhe ministri jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani, ky i fundit e cilësoi Maqedoninë si lojtar kyç në ruajtjen e stabilitetit dhe paqes në rajon. Nëpërmjet shembullit ton, nëpërmjet vlerave tona, ne po japim kontribut stabilitetit në rajon. Dhe vendimi që këtu të mbohet dialogu, vendimi që Maqedonia e Veriut bëhet partner i SBA-s dhe BE-s në dialog, flet në vete për këtë rol të ri të shtetit tonë. Vëmendja vjen të mbetet në ohër, me shpresë që ky qytet do të prodhojë edhe një marrëveshje të famshme.